Çakemi mjau, sa kemi mjau, sa sin, e tje e tje, kemi e kontrolët nga policia, se mos mjevim në i gjotë tjetë që nuk duhet me mjau. Shqy që... Po ndërkohë kontroli për cilësinë e produkteve që ju kultivonin... Për cilësinë e produkteve që ne kultivonin, praktikisht nuk është se kemi kontrolët. Ja, kemi kontrolët nga këto instancat e shtetërore. Pra, është gjithçka në ndërgjegjen tuaj, po thone? Edhe në aftësitë tuaja profesionale si fermer? Po, deri tani ashtu funksionon. Deri tani ashtu duket, ashtu funksionon. Megjithatë, duke qenë se jemi tek ndërgjegja juaj, zoti Gjeka, çfarë le të themi ju detyron juve të mos e kaloni masën e pesticideve dhe sa mendoni se kolegët tuaj le të themi kanë një prirje natyrale për ta shkelur pak, veçanërisht kur vjen puna tek afatet e daljes në treg. Edhe duke na rrezikuar gjithë shëndetin, ë? Gjithë secili ka specifikat veçanta edhe ka mënyrën e vet punës që punon, ka ndërgjegjen e vet apo ka profesionalizmin e vet në gjithë punët, jo vetëm fushën e bujqësisë. Në rastin tim, për shkak unë nuk kam problem shitjen e produktit, siç e kanë 99% e fermerëve shqiptarë, sepse unë kam marrë përsipër që edhe ta prodhoj vetë, edhe ta shes vetë produktin tim. A, pra jeni farm to table. Kjo më detyron mu që cilësia e produktit jetë shumë e mirë, tjetë ajo e duhur, të më e mirë se sa ajo që lejohet. Pastaj, hymë të pjesa tjetër e fermerve tjerë, gjithë se cili e di vetë se qa bëndë, po e përgjishme që kam vure e unë këto vitet e fundit, është që fermerët nuk kanë një orientim, do më thonë. Një fermer është mësu me bë speca edhe vit për vit bën speca, nuk bën gjë tjetër. Duke bë speca vit për vit, specialistët din më mirë se sa mua, ajo toka varfrohet, sepse speci merr nga minerale të caktuara që duke mjell vit për vit speca apo domata apo kastraveca, ajo toka varfrohet, domethënë kthehet në shkretir. Në momentin që toka varfrohet, ti je i detyruar që atë tokë ta pasurosh me ato kimikatet që duan që të bëhet prap speci dhe të bëhet prap kastraveci. Dhe diku është faji i fermerit, sepse ja futi qik shkurt në oshta, po gjithashtu është edhe faji orientimit, sepse duhet që të orientohen, dikush të merët dhe të thotë fermerit, ore, mos mirë speca si vetë, se ka përshku 200 lekilja, se kanë mirë gjithë speca, mirë patogjan, ose ku dion, mirë misër, apo mirë diçka tjetër. Në të bëhet një farë strategjie që edhe fermerët të orientohen paka shumë që të kenë sa më pak probleme, sepse vit për vit, sa po fillon sezoni që fermerët janë pak më të lumë të në kuptimi që kanë një qikë prodhim që shqipë me bënë i lekë, fillon këtë fushatat që qa fermerët, si i rrisin fermerët, me qa i rrisin fermerët, e tjere, tjere. Edhe fillon sasia tepër të mungesa e tregu tjashtëm, e tjere, tjere, bënë do me thonë që edhe fermerët i vi shpirtë majtë unës, edhe vit për vit ketë gjithë bënë e pak fermerë. Ndalojmë një sekundë të kjo fraza që sa po thati lutëm, zoti Gjeka, dhe do të që të qëndroni të i përfshirë në diskutim të tregu jashtëm. Aktualisht, fermeri normal mesatar shqiptar e ka të pa mundur të ketë një akses në treg përshka këtë grumbulluzve që janë një kartel gati mafioz të kontroluar edhe nga interesa politike, por kryesisht financiare, madje kemi gjuar dhe për ca emra shumë misterioz të këto grumbulluzit e famshëm. Qështja është, nuk i të nxjerr dot në tregun vendas, nuk i eksporton dot jashtë. Praktikisht, çfarë do të bëjë ky fermeri? Dhe mbi gjitha, si do furnizohemi ne në një vend fatmirësisht bekuar nga Zoti? Aktualisht, dhënat e fundit, ne po furnizohemi 80% e produkteve bujqësore për vitin 2024, ne na vinë nga